Nga e bu bekrete, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që e qofnë bitë ka thënë. A t'ju të regoj për gjunahet më të mëdha? Të pranishmit i thanë, po o i dërguar i Allahut, atë profeti pa që e qofnë bitë e tha. Bërja shok Allahut dhe mos respektimi i prindrëve. Nga Enesi, Allahu qofti knaqur me të, vjen se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë është pëtur në bimkatet më të mëdha dhe ka thënë. Bërja shok Allahut, mos respektimi i prindrëve dhe dëshmija e reme. Nga e buhur eira, Allahu qofti knaqur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë ka thënë. Kini kujdes nga paragjukimet, sepse paragjukimet janë fjalë më të rrejshme. Mos u lumtoni se çfarë thon të tjerët. Mos spiunoni njëri tjetrin. Mos kini smir. Mos ia ktheni shpinën njëri tjetrit dhe mos urreni njëri tjetrin, por të jeni robër të Allahut, vëllezër. Nga Abu e bu Eslemi, Allahu qoftë i kënaqur me të, Trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qofë në bitë ka thënë. O ju që keni besuar me gjuhën tuaj, por nuk u është futur besimi në zemra tuaja. Mos i përgojoni muslimanët dhe mos u andishtni atyre të metat, sepse ati që gjurmon të metat e tyre, Allahu do t'ja gjurmoj të metat e veta. E nëse Allahu ja gjurmon të metat dikujt, do ta diskreditoj atë në shtëpinë e tij. Nga e buhur buhurera, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë ka thënë. Mos e keni smir njëri tjetrin, mos bëni hile në të mos e ureni njëri tjetrin, mos e aktheni shpinën njëri tjetrit, mos të blej dikush nga ju atë që po e blen tjetri dhe jini një robër të Allahut vlezër. Muslimani është vëllai i muslimanit. Nuk i bën atij padrejti, nuk e braktis atë dhe nuk e nënshmon. Devojshmëria është këtu, edhe bëri me shenj nga kraharori 3 herë. I mjafton personit si vepër e keqe që të nënshmojë vllain në e tij musliman. Çdo musliman e ka të ndaluar gjakun, pasurinë dhe nderin e muslimanit tjetër. Nga Ebuhureyra, Allahu qoftë i me të, Transmetohet se i dërguar i Allahut të paqja qoftë mbi të ka thënë: Kush e merr armën kundër nesh, nuk është prej nesh. Dhe kush na bën hile neve, nuk është prej nesh. Nga Abdullah ibn Amr, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, transmetohet se i dërguar i Allahut pa që Njeri të paqja qoftë mbi të ka thënë: Njeriu tek i cili gjenden këto katër cilësi është munafik hipokrit i mirëfilt, e nëse ka njërën për i tyre, atëre te a i qëndron një cilësi e hipokrizis, deri sa të lera kur i besohet një amanet nuk e kryen, kur flet gënjen, kur premton mashtron, dhe kur grindet të regohet i pamoralshëm dhe i padrejt. Nga Abdullah i bën mesudi, Allahu qofti knachur me të dy, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që qoftë në bitë ka thënë, Për çdo të pabes do të ketë një flamur me të cilin do të njihet ditën e gjykimit dhe do të thirret. Kjo është pabesia e filanit. Nga Yad ibn Himar, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmetohet se i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Vërtet Allahu i madhëruar më çoi shpallje për t'ju kumtuar që të jeni të thjeshtë, të mos mburret kush me tjetrin, dhe mos t'i bëja ti pa drejtësi. Nga Abdullah i bën mesudi, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qofën bë të ka thënë. Kur të jeni tre vetë bashk, mos të pëshpërisni, të flasim fsheur a zi dy për jush, duke lën veç mas të tretin, deri sa të përziheni, që të tre me njerës të tjerë, sepse kjo gjë e mërzit atë. Nga Abdullah i Benumeri, Allahu qofti knaqur me të dy, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë ka thënë. Kush i gjuan shërptorit, sklavit të ti ose e godet me shuplak, pandu një faj që e nje, si të tilë qërjati, duhet a shpagua këtë gabim duke e shliruar atë. Nga Abdullah i Benumeri, Allahu qofti knaqur me të dy, për cilët se i dërguar i Allahut pa që a qoftë në bitë ka thënë. Një grua është dënuar sepse e mbajti të lidhur një mace deri sa dhe për shkak të saj u futë në gjëhenem. E mbajti mbyllur, as i dhatë haj, as i dhatë pi, dhe as e latë lirë të hante vetë për i gjalesave të tokës. Nga enesi, nesi, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se ka thënë i dërguar i Allahut pa që a qoftë në bitë, e kam daluar të izolohen kafshët për të bërë qitje në bita. Ga i bën Abasi, Allahut qoftë i knachur me të dy, të se i dërguar i Allahut pa që a qoftë në bitë ka thënë. Mos e mërni as gjithë gjallë shë për të gjuajtur. Nga Abdullah i bën Mesudi, Allahu qofti i knaqur me të transmetohet se i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Nuk është prej nesh ai që u gjuan faqeve me shuplaka, që i shqyen rrobat dhe thret me thirrje të ignorancës. Nga Ebu Malik el Eshari, Allahu qofti i knaqur me të, transmetohet se i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Gruaja që vëkujen e qanë të vdekurin me zëtë ngritur, nëse nuk pëndohet para se të vdesë do të vijë në ditën e gjukimit e veshur me këmish katrani dhe këmish puqërsh. Nga e bu Musa el esheri Allahu qofti knachur me të, për cilët se i ka thënë, Unë distancohem dhe jam i pastër nga gjdo njeri nga i cili është distancuar dhe ka qeni pastër i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë, i cili është shpreur kësisoj për gruan që vëkujen, për gruan që ruan kokën e saj dhe atë që shqyën robat e saj në rast fatkesie. Njëra nga bashkshortet e profetit pa që a qofën bitë, për cilë se i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë, ka tha. A ti që shkon të tek ndo një falgjor dhe e pyet për ndo një gjë, nuk do t'i pranohet në mazit dyzet net. Nga ishja, Allahu qofti knachur me të trasmetohet se disa njerës e pyetën të dërguarin e Allahut, pa që a qoftë në bitë, për falgjoret dhe e ju tha. A ta nuk janë asgje. Pyetë si ti thanë, o i than, dërguar i Allahut. A ta thonë nga njëherë gjera që ndodhin në të vërtetë, Atëherë profeti pa që qoftë në bitë së Ajo është fjale vërtet që e kanë grabitur gjindet dhe ja hedhim padronit të tyre, falgjorit në vesh, si kur kakarisi e pulës, pastaj ata, falgjorit, sajojnë një qindë gënjështra. Nga enesi i bërë maliku, Allahu qoftë i knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahu të pa që qoftë në bitë ka thanë. Nuk është e vërtet se epidemia përhapet vetë vetiju, aso guri keqë nuk është i vërtet. Mirë po mua më pëlqen o guri i mirë. E pyetën, e që është o guri i mirë? A i, pa që qoftë në bitë, tha. Fjala e mirë. Nga Abdullah i bën amër, Allahu qofti knaqur me të dy, trasmetohet se i dërguar i Allahu të pa që qoftë në bitë ka thënë. Me të vërtet ata që i bëjnë këto figura do të dënohen në ditën e gjykimit dhe do të thuhet, tani silinin në jetë këto kryesa. Nga e bu talha, Allahu qoft i knachur me të, për cilët se i dërguar i Allahu të që qoft në bitë ka thanë. Engjit nuk hynë në ato shtëpi ku ka qenë dhe figura. Nga e bu e lehejajjë, trasmetohet se ka thënë Ali i bërë në bitë Allahu qoftë i knachur me të më ka thënë Vërtet do të dërgoj në të njëjtin mision për të cilin më ka dërguar më pari dërguar i Allahu të pa që e qoftë në bitë Mos li skulptur pa e shpërfytyruar dhe as një vartë ngritur pa e sheshuar Në një version tjetër ka thënë Mos li as një figur pa e shpërfytyruar nga Abdullah i Ben Abasi, Allahu qofti knachur me të dy, trasmetohet se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut pa që e qoft në bitë, të ligjeron të duke thënë. Mos të veqohet ndo një burë me ndo një femër vetëm nëse e jo është me mahremin e saj, dhe mos të uvëtoj femra vetëm se me mahremin e saj. Një burë ungrit dhe i tha, o i dërguar i Allahut, grua e i ka dalë që të kryu e i haqin, kurse mua më është shkruar emri për luft. Atëherë profeti pa që aqof në bitë, tha. Nisu dhe bëj haqë me gruan të ndë. Nga hukbe e i bën amir, Allahu u qofti knaqur me të, trasmetohet se i dërguar i Allah u të pa që aqof në bitë ka thënë. Kini kujdes e mos të gratë që janë të huaja për ju. Një burë nga ensarët e pëti, o i dërguar i Allahut, po si kur tjetë kunati, profeti pa që qofën bitë e tha, kunati, vetëmimi me të, është vdekja. Nga e bu berze, Allahu qofti knachur me të, Trasmetohet se i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, nuk e pëlqente gjumin para namazit të yacis dhe të folurit pas tij. Nga e buhurera, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që bita, të pacha qoft në bitë e era, të, i i bita, ka than. Mostja drejtoj armën as njeri prej jush vlajtë të ti musliman, sëpse shejtani mund t'ja godas dorën në të cilën ka armën dhe ta shkrep mbi të. për të rënë me këtë vepër në gropën e zjarrit. Nga Ebu Musa el Eshari, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmetohet se i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Kur të kaloj ndonjëri prej jush në xhamin ton ose në tregun ton, dhe me vete bartë shigjeta, shtiza, leti kap me dorë majet e tyre që të mos qaj me to ndonjërin prej muslimanve. Nga sa di ibn e bi u Allahu qoft i knachur me të, trasmetohet se e ka dëgjuar të, të dërgurin e Allahut pa që e qoft në bitë duke thënë, kush për të ndonë se nuk i përket babaj të ti, por një tjetri, duke e ditur fare mirë se i tjetri sështi ati i ti, Gjeneti për të është haram indaluar. Nga e buhur eira, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahu pa të pacja qoft në bitë ka than. Nga njerëzit më të këqinj është edhe dy fytyrshi, i cili vjen të këta me një fytyr dhe shkon të atat tjerët me fytyr tjetër. Nga e bu bekrete, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se ka thënë, Dikush e lavdroi një tjetër në pranit të profetit, pa asha qof mbi të, i cili tha: Mirë për ty, jak putë zverkun e shkatrorëve vllajën tënd. Jak putë zverkun vllajën tënd, pasi ndoshta me tillë po e shpija atë në mburrje. E përsëriti këtë fjalë disa herë, pastaj tha: Nëse dikush nga ju duhet ta lavdroj me çdo kusht dikë, le ti thotë: Mendoj se filani është kështu e kështu, Allahu do të logarisë më së atë, e unë nuk e dëlirë në mënyrë kategorike asë këndë se është i mira po i keqë të Allahu, por se të fshektat dhe ndërgjegje në personit i di vetëm Allahu, të thotë, unë e vlerësoj nëse ka dituri për këtë vlerësim që e bënë, kështu e kështu. Nga e buhur eira, Allahu qofti knachur me të, Transmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoftë në bitë ka thënë. Kujt i dhurohet një parfum rejhani, mos ta refuzoi, sepse a i mbajt leht dhe kundërmon e er rëtë mirë. Nga enesi, Allahut qofti knaqur me të, trasmetovët se i dërguar i Allahut pa që a qoftë në bitë, nuk e refuzon të parfumin. Nga zed i bën Halid el Gjuheni, Allahu i shofti kënaqur me të transmetohet se ka thënë. Na e fali i dërguari i Allahut paqja qof mbi të namazin e sabahut në Hudaybie, menjëherë pas një shiu që kishte rënë gjatë natës. Kur u kthye dhe u drejtua nga njerëzit, u foli. A e dini se çfarë tha Zoti juaj? Allahu dhe i dërguari i Ti e din më mirë, u përgjigjen ata. Profeti pa që qofën bitë, tha. Robërit e mi janë gëdhirë disa besimtar e disa jo besimtar. Sa i përket ati që tha, shiu, në ra falë mirësiz dhe më shires Allahut, i tili është besimtar që më beson mua dhe është më i si ujeve, ndërsa i që tha, shiu në ra me dalje në këti apo ati yli, a është më që nuk më beson mua, dhe është besimtar që i beson yjeve. Nga e buhurera, Allahu qofti knakjur me të trasmetohet se i dërguar i Allahut, pa që e qoftë në bitë ka thënë. Mos të thot askush kush për jush, o Allah, më falë nëse do, o Allah, më më shiro nëse do, por let jeti vendosur në lutje, pasi askush nuk e dëtyronatë, Allahun. Nga hudhejfe, Allahu qofti knaqur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë e ka than. Mos thoni, qfar deshi Allahu dhe filani, por thoni, qfar deshi Allahu pastaj filani. Nga burejde, Allahu qofti knaqur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë e ka than. Mos i thoni munafikut, hipokritit në fe, zotëri, sepse nëse aji qenë ka zotëri për ju, kësisoj e keni zëmëruar zotin të uaj.